kishën. Thuse, bankerat jënë aty të prit, bile Savajan ishtë në Twitter ka deklaru që kryetari komunës, bile tash ka thonë që kishën do të arzojnë. Unë i shkrua ati në Twitter, thash gjema deklarat, nëse nuk e di pse po shpërapni kësove i propagandës, se asë njëherë asë që e kam thonë, nuk është që është opcion që nuk duhet të diskutohet, mirë po nuk e kam thonë asë njëherë. Aspekti tret, pra, këti fetar është aspekti politik, të cilin fillova pak të diskutoj, e që është, se mendoj në Kosovë është shfaq kjo rryba ideologjike quhet imazhizmi, që diskutohet për imazhin. Si do të dukeshim ne në Evropë nëse e ndalim këtë kish. Pra, kështu është diskutimi që zakonisht ma e bëjnë ambasadorët. Paramendot ti kryetari komunës, i vetëvendosjes, po shkon, po e nal kishën ortodokse serbe, dhe po bën diçka të pa shpjegueshme me ta. Paramendon se si do të dukesh e ti. Domethënë, është ky aspekti politik që është i ndjeshëm. Si do të dukesh? Këtë si shpërndametri, si kryetari komunë. Po me qështrove si... Jo, po ne peshtroj edhe këtu, si çështje të cilën duhet ta diskutojmë. Niveli tjetër politik është ai që kjo kish është sinonim i regjimit të Miloševićit. Nuk ka një çështje e cila karakterizohet më shumë me atë regjim në komunën e Prishtinës, sikur se kisha ortodokse serbe në oborin e universitetit. Pra, çdo qytetar që e takoj, apo që më kanë shkruar për këtë kishë ortodokse, thotë ti do shmerzu ato, apo të kujtohet që këto Miloševići na e ka bo aty, kjo neve do na ta japin atë bindjen thuse, po e rëzove qëto, mo nuk të këshyri mas një premtim tonën, që kjo në animon neve te me mujtë me votu për ty jam. Është, do me thonë, edhe kjo e karakterit politik se çka simbolizon kjo për shqiptarët, dhe a do të ishte në interes të popullatës sërbe, që ta ketë një kish e cila gjithmonë për shqiptarët e ka një kontekst negativ. Pra, në qoftë se ne vazhdojmë si kishë ortodokse serbe, a do të thotë kjo që një njësi të policisë duhet gjithmonë me e pas aty, ose të këforit, ose të ushtrisë tonë, s'ka lidhje, e cila gjithmonë duhet të ruaj dhe do të vazhdoj këtë konceptin e një viktimizimi dhe një krize potenciale që mund të na ndodhë në Prishtinë. Prandaj, ky debat është tepër i rëndësishëm që ne si shoqëri, cilën do rrugë që të vendosim, s'paku e vendosim bashkë dhe t'i qëndrojmë prapa kësaj. Dhe e katërta, aspekti i fundit është urbanistik. So ka kuptim në aspektin arkitektonik, urbanistik, ta kemi një kish ortodokse serbe në oborin e Universitetit të Prishtinës. Nuk jam ekspert, besoj se këtu po shoh shumë profesora të arkitekturës i pash, mendoj se mund ta japin mendimin e tyre, por duhet ta diskutojmë edhe aspektin urbanistik. Por një është realiteti që kemi një godinë aty. Universiteti Politeknik i Milanës e ka bënë një propozim se ajo duhet të kthehet në një pasazh arti, ku qytetarët mund të kalojnë, të përfundohet, edhe me fotografi brenda, edhe jashtë me fasadë, dhe pastaj tjetë një objekt i hapur për publikun, që gjithmonë mund ta ketë këtë konceptin e një diskutimi më të gjerë se kur vjen një turist të çast kjo kishë. Nuk e di, ta diskutojmë. Ka pas edhe propozime që ta ndajnë në 2-3 kate të përdoret edhe për galeri, edhe për koncerte, pra si një institucion kulturor i komunitetit ku ne jetojmë. Ka propozimin që të përfundohet dhe të mbetet si kishë ortodokse serbe për shkak të aspektit fetar dhe politik. Pra gjitha janë këto temat të cilat neve si komunë na preokupojnë. Një gjë që e kam bo, Ministria ka dashur me dhënë qelësat e kishës, nuk kam pranuar, sepse kur t'i marrim qelësat e marrim edhe përgjegjësinë për sigurinë e asaj. Për shkak se ne si komunë nuk kemi në dorë as polici dhe as ndonjë mas tjetër sigurie, nuk kemi pranuar t'i marrim qelësat për shkak se do të merrnim përgjegjësinë edhe rreth asaj se çka mund të ndodhë. Rasti i fundit, gjatë protestës së 28 nëntorit, ka qenë urinimi i disa qytetarëve mrena që janë kap me kamerë dhe nuk e dini se sa kanë marrë letra, diskutime prej
qarqeve të ndryshme, të cilët më pyesin, a është kjo në rregull që dikush shkoj atje të urinoj në kishë? Domethënë këto janë çështje të cilat janë të përditshme, të cilat kanë të bëjnë me kishën ortodokse sot. Sa më shpejt ecim përpara, më mirë për komunën, në një mënyrë apo tjetër që ta vendosim se si do të organizohet kjo çështje. Faleminderit kryetar. Përderisa